është shumë e vështirë të vendosësh se ku është kufiri një shakaje, sepse normalisht justifikohet me faktin që është shaka. E them këtë që të bëj lidhjen me skeçin e radhës, Roni Piruni. Prap, se që kam indjesi, si jam rehat. Pse, më zëmë? Si jam rehat, se di pse. Më qake tani se jemi vetëm, qake. Po qa vetëm është dhoma tjetër, është ga dhoma tjetër ku qedra. Po mi ma jo në dhomë vetë, ne dhomë tonë. Që pun kemi në matë? Prap, e gjenë mënyrën ajo më vla, se si futet, se ka del kënej, se ka kalo ka dritarja, po sot i ka marë masar. Si? E ka mil mrena. Po prap, si kur si jam rrat. O zema, ama tani. Mos të që jemi vetëm ne të dy, e? Vetëm ne të dy. O shpirë se kam dhe emocione se i vitë, e? O si shirë, më në fund, më në fund, mërë, më në fund. Dera. Varja më. Varja më. Po qa varja tani, bëhet gjë shumë bam, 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 bam. Atë. Po si së pash i herë dri. Po si se pash i herë, më jo të bëj gjë. Po si se pash i herë, më. Po urdhoni. Mbrëma. Si kalove? Si jeni mirë? Zohem shumë. Jam komshiu lart. Po, më thuaj. Shumë zhurmë po bëni këtu. Ç'është kjo zhurmë? Vetëm zhurmë, zhurmë, zhurmë. S'u ralini flemën, ç'a bëni kështu? Kam vjerin në shtëpi smur, s'po e zë gjumi. Kam vjerën smur, s'po e zë gjumi. Kam kalamajt smur, s'po e zë gjumi. Kam gruan smur, s'po e zë gjumi. Kalamajt kam marrë sa shokët dhe shojtë të tyre, janë smur dhe ato s'po e zë gjumi. Kam narrë sa kushërinë e Kanadaja, janë smur dhe s'po e zë gjumi. Dhe në fund fare, janë vegi smur dhe s'po e zë gjumi. Shumë gjurë pa poni, mëre. Kjetë drejt, po puna është se nuk i majmen gjithë me radhë këto që më the, po... Nuk po bëjmë asë i lëj zhurme ne. A, s'po bëni zhurme jo? Ja. Po mirë, pra ne mund të flemë atër. Jo më po doni, prisni dhe pak të bëjmë i qik zhurme, hajde prapti, si ta kesh me qik. Po jo, la, s'po bëjmë zhurme farë, o zotni. A, ju kërkojnë ndjes, ne menduam se mos po bëni zhurme, edhe nga që po bëni ti u zhurme, pra ne erdhe u ankova unë. Po mi që sa shu, ne mund të flemë, pra du më thërë. Jo më vla, s'po mund të fleni rehat, fleni qingj. S'do bëjmë zhurmë fare. Edhe nëse bëjmë nëjë qikë zhurmë, do të mëllim gojët, nuk ka zhurmë. Pa problem, vla. Shumë bjes. Faleminderit. Shumë lartë. Faleminderit. Faleminderit. Shumë lartë. Po mirë, kam shiu poshtë, mo, hajde mërë e veshë. Po që rëtë si ka kjo? Vashdojmë paga të ku e lame? A shi shiu. O shi shiu, ma në të nësë. Shi shiu, së është ajo, mërë. Letjeta dhe të vdekë rëpë, vari leshtë, nuk ka rëndësi. Me së ta që e mirë në fundë, këtë mua betë. O zemë, po mund tjetë në i gjë rëndësishme, mund tjetë në i nga fisi, në i familjar, në i halë, në i gjë. Si ka lut, ku është zjarri? Ku është zjarri? Ka zjarë tu, Allah. Ka zjarë tu. O, vlaj, na kanë lajmru që ku ka zjarë këtu tërë. Ku është zjarë? Ska zjarë këtu, Allah. Qa zjarë ka këtu? Ska si zjarë tu, Allah. Po të kishtë e zjarë, do kishtë e na i partë ty mi se smera shuaj, këtë. O, gjigantë, se ka rasti ku ka dhe zjarë pa ty më vlaj, të shi ne vim nga puna. Unë lash mur lanin këtu mi u fik zjarë një. Ti më thu mu s'ka zjarë, o gjigant, thuj kur zjarë i ti kim bu në lajë. Nuk ka zjarë këtu, ja shife vetë, s'ka, se zjarë i ka dhe i gjotë keqe që dalën, e ke parasysh kur merë shpia për shemull dalën. Ka rasë dhe ku s'dalën e vla, di gjetë fshetas, ta shi unë për këtë punë jam. O zotin, pa pash zotin, unë të netë me grunë aty për qef ti vjetë është i du ka zjarë du, pa s'ka zjarë du e për s'ka zjarë du. O qumë, se ma shtroni mërë, se ma shtroni e la, se ma shtroni, se kisha e gjotë në dorë dhe shi, lash lojen aty. Kam javë të humë, se stoni që, haj, largohë qikë zonë, më leni të bëjtë të tyren, largohë oqënë, largohë qikë. Shukam. Hap kraun, hap kraun, parkot, parkot dysha dy. Qamë, se kotë morem rogne, mos në ngrini kotë të shi për dy qiri e ollaj, dy dysha ndorë, dy jana, një gjëllë.
Faleminderit. Na shpëtoi jetën. Na ka shpëtuar jetën me atë zjarr që kishte marrë këtu. Seriozisht e kishte këtu. Ç'a ti bëjmë më? Ja, vjet po ka zjarr këtu mrena po. Nice. Po, ka mundësi që të vjer prap këtu ta bëjmë zjarrin e vet tu tash apo? Të ke çat fikit tamam. A pra mo. Tash s'ka mo, jemi vetëm ne të dy për shefin ton, vetëm. Lene, lene, pa! Ose me ti që nuk bëjton gjë kur ka kështu! Që... si... po si se pash i herat baklava mërë, që apo në mërë? Po urdo! Urdoni! Urdoni! Mirë mbrëma. Si jeni? Ha. Vim nga kopshti zoologjik. Qa ka? Na ka humbur një ari, mos është këtu? Ja, s'ka ari këtu. Jeni sigurt? S'ka, nuk ka shatë se ari. Vim nga kopshti zoologjik dhe na ka humbur një ari. Nuk ka ari këtu, se ari u edhe dalonë. Edhe njerë, keni parë gjë një ari në këtë shpi, apo s'keni parë një ari në këtë shpi? Nuk ka ari këtë shpi, vla. Nuk më ka kuptuar, apo. Më falë, nuk kemi lidhe me kopshti zoologjik, si jemi asa afer, jemi se litë në këtu ku jemi. S'ka ardhë ari u deri këtu. O qënë, o do marë ari unë, do të qoj ty atje. Po them, ka një ari në këtë shpi mu përgjish, po ose jo? A ka një ari në këtë shpi? Jo, s'ka ari në këtë shpi mërë, vlas, ari u dalon. S'ka? Ka ari këtu? Kur s'ka ari u dhe? Ku ari u? S'ka ari këtu mërë, vlas, nuk ka ari këtu mërë. Një sekund, një sekund, ju lutem, qetësoni. Qetësoni, mbase është dhe ju se keni parë akoma. Qar fletere? Mbase është mimetizuar me divanat këtu? Mbase është tip kameleon të aja ari që është mimetizuar me divanat këtu? Ka mërë ari këtu mërë, vla, nuk ka ari këtu. O, të, o, o. Quqi? Quqi? Nuk ka ari këtu, o, sa ti? Nuk ka ari këtu? Qetëson dhe ti të shi, qetëson dhe ti të skarni këtu. Ku i në kërëni mërë vla? Sekon, atëherë du të bëj një video që t'ja tregoj stafit kopshti zoologjik që s'ka një ari këtu. Një sekon të lutem. Një sekon. Erda në shtëpi për nuk e gjitha Çuçin. I dashur staf, ja. Këtu nuk ka as një ari. Nuk ka ari këtu, ja. Ju falenderit, e? Hajtë zotni. Vetëm hec, zotni. Të lutem. Hec. Po arti. Qofë se shikoni ndo një ari. Nuk ka ari këtu, se jena të selit. Qa po nëtë sot, mërë? Si vjen tjetëri thota ka ari këtu, mërë? Ku ta qef shari ju këtu, mërë? Mi, qa ka për qesh? Qa ka për qesh? Bruno, jam e nerva. O zemër, jam pak. Shaka më shirë. Po pse, pse jam e nerva? Ishte shaka kjo? E gjitha. Kus? Të gjithë ishin shokët e mi. Mëse, do në të hante baklava, miku. Që që për tyre? O, i shala të tyve baklavaja ju bërë, miku ju bërë baklavaja. I shala ju zë të tyve, o, zët ju rafë, ma e keqe ju rafë, o, mërë zëtni. A, ja, ma, ja, e jeti. E, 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 Pa i ke leni këta shakata si budale, la qatë kokën, bash me brune që boni këto plane, ordinera, ty në leni allat, pëjmë i qef, mi dorë qef me grune. Bino, në që këmë ka këtë qëtëm. Ure, në të qojnë brenda, në të thyje i brinjët, po të thotë. Në të thyje i brinjët. Në thyje i brinjët, ha, se e mora vesh të shakana. A të thash në thyje i brinjët, po. Bruna! Ku e ke qitur asasin, po të thot? O, Bruna!
sa ka pruna duke. Oroni, oroni, nuk janë shok të mi, këta, kjo është e vërtet. E pranoni që kini marrë asasin. I rrështë se lasë tuaj. Shka nuk është e ka asasin top. E pranojmë. Qa pranon, moj? Qesën e hashashit të futa unë të makinaroni të harova.